kundërimi jam këtë situatën e mujtë funit, përka se është në idejën e shkumjes së zgjedhjeve parakoshme, kjo vetë vendosin, përka se është qeverin e paraqitjes së fituese të shumë thjeshtë. E para, sepse përmes kësaj lëvizje, qeveria, gjithsesi vetë vendosja, e vënoi në dukje fragmentarizimin e gjithsesi të opozitës, gjithsesi të që faktin që opozita s'po funksionon si një trup i përbashkët. Kjo e para që ka në funksion në këtë qeverisë. Tjetra që ka deri te ideja që kryeministri pat benefite konkrete për kësoj ndërmarje. Masa këtë e bindi opozitën përkatësisht të PDK-n, po, me mi votu marrëveshjet ndërkombëtare, të cilat nuk kanë qenë përjashtimisht veç në funksion të qeverisë, po kanë qenë në funksion të përgjithshëm. Ose LDK-ja thonte për marrëveshje ndërkombëtare, ja ku jemi, kur i sjellni, ne i votojmë. Pra PDK-ja ishte që bënte problem. Dhe e kaloi këtë MDK. Për një pjesë aty në ligjet, si pat as votat e veta. Artisë vetë. Rentabiliteti tjetër i kurtit në kuadrë të saj dërmarje është që edhe e amortizon kjo fakt, kjo mos nga dishmëri e opozitës me shkumëzjeve, e amortizon idejen ose përpjekjen për akuza në raport me qeverinë. Sepse një kundër përgjigje kurtit mundet me qenë që, po, apo dhe një zjedhe, ju luta, edhe ju spacit nga dëshmëri, edhe rrëdhimisht mundet mi neutralizu, minimalisht mi neutralizu. Po, dy partit kanë qenë sakta, kjo është dërzim i juaj, atëherë pojavëm emrin e sakt, se ose mocion për zimin e severis, ose dërhesje. Asë këtu partit opozitarë tjerat, e që përdëkën, LDK përkastisht AK, zhurme në bënëm sepse nuk u përzgjodhën si partner Benjamin i kurtit një qeverit të arshme. Filluan ta gjelozojnë PDK-n, po thënë. Po. Gjithatoj, litra ka përgjithë gjitha. Sepse duke qenë në skojët e eksistencës politike të gjitha partit, të gjitha kanë shprej ga dëshmërin me marë pjesë në zgjedhje nëse kurti ju premton një koalicion, nëse ju garanton për në... Këtë keni ledhu këta, pështu të ma, ku e keni... Lëmë të krytë lutë, në të ndërtej shtjelën... Odre, pos, më nesh me ndërtu mbi temelet kalë bëna me ndërtu... Ju po thoni se këto parti tjera janë duke pritur në një këmbë që vetëm ti vinë një ftes nga kurti për ty në koalicion vëtër. Po, sepse e ka një pasqyrë për gjendjen aktualit të vetëm. Për në nënvizaj dhe herë të gjitha partit opozitare jenë në skojët të eksistencës politike. Po, mirë, edhe sondajët i që kësin bi 20% 2 dhe AK-n edhe rrëdhë 10. Si dhe mësë, zhurë me në matë madhe ka bo AK-ja, sepse AK-ja gjdo levizje e ledzën, i ushqihet iluzioni për përfshimi në një koalicion qeveritarë të mënshëm. Gjithmonë edhe zhurë me asaj ka derivu për i kësaj situatet, ka qenë undje e ekskomunikume për një mundësie që kishë mujtë mjadhon qeveria e arshme. A ka mundësi, vesh një pytje, a ka mundësi që ka të bëhe dhe me këto jetimet për kunder 5 ministrë, ndaj 5 ministrave qeveris, që po dorë ma herët me shku që mos me përfundu, që mos me qenë në mandat derisa përfundojnë ato jetime, ndoshtë atë kjetë edhe këta kuzë. Mënë dojë, mënë me që... Kisë s'ka lidi asme opozit, asme Trump, asme po me këtë punë, me ato jetime që sajën, që 2 vjetë... Në mund të kjetë... Janë... Pa... A mundet me qenë? Unë e përpysë, për du. Si populistë që është kurti, se besoj që i bën përshtypje për njështë të partijë.